Lamurtari në basketbol për femra regjistroi një tjetër sukses pak ditë më parë ku mposhti në finalen e Kupës Partizanin. Vlonjatet ngritën lart trofeun pas një fitore ndaj kryeqytet ASV me vetëm një pikë diferencë. E njëjta përballje duket se ripërsëritet në pak ditë, ndërsa kreu i klubit Shumë Sport është Flamurtari, po ose synimi mbetet fitoria. Ne të premte kemi ndeshjen e kthimit në kampionat për me Partizanin dhe presim që të njëjtën fitore që bëm në kupë, se jo me euforinë dhe mentalitetin që vajzat kanë tashmë, të fitojmë dhe ndeshjen e dytë në kampionat, të sigurojmë vendin e parë në kampionat, që kjo sjell kur të bëjmë finalet në play-off, ne të kemi 3 ndeshje në shtëpi dhe 2 ndeshje jashtë. Skuadra vlonjate i ka sy drejt fitimit të 6 trofeve, arritje që do të shkruajë në histori. Jemi në majën e pjedestalit, ka gjithmonë një kurb. Shpresojmë që të rrim sa më shumë aty lart. Janë 4 trofe nga 6 të mundshëm. Në qoftë se bim 6 trofe brenda këtij viti, padyshim që ky ekip duhet të hyjë në histori. Flamurtari i Vlorës prej vitesh vjon të shkëlqejë në kampionatin vendës, ndërkohë që pak ditë më parë arriti të fitojë dhe Superkupën Bashkëkombëtare.